129. E merr aty ku ka mundësi me marrë. Asnjë milimetër nuk është ma e pavlefshme, ma jo relevante, ma e zbehtë, pa jo, jo, nuk e shkel prokurori ligjin. Po unë e kom marrë, në autorizime prokurorit kom marrë 1700 deklarata. Tu i livru një rekord, kom marrë traktorin i deklarat. Në veturë, ku ku ja kom deklarat, pse? Rëmësi deklarata nuk ka vendi ku e merr. Ajo është prokurori të vijë me hetimi. Prokurori ka interes, prandaj nuk duhet me zgjedhë shumë prokurori se e ka subjekt procedurë, subjekt që i ndihmon prokurorit, nuk e ka po. Halili, u çu ka thon, hajde një jon guxofshi ton. Aja është kanusje ndaj prokurorit. Është e vërtetë. Jo, ka thon guxofshi, be aty në shef avtju i farë mënyre. E ka thon në mënyrë tjetër. Për mua shumë i butë se në qit rast nuk kisha nis procedurë penale për kanusje ndaj meje. Ka zënë penal, është e po jo, vërtetë. Jo, se ka thonë atë formë. Mu për një mesazh i kom thonë drejtor ku ja po takohem më kanë dënu 1200 euro, gjyko. Kjo e di shumë mirë se e kam avokat. Përndryshe e kam avokat Xhevdet Smakiqin kisha pas dëshirë në duartrokitje, se na mbrun. Po është avokati jem personal. Nuk pa du me bo reklamë, nuk pa du me bo reklamë, po dhe me pas nevojë e marr. Bravo, duartrokitje për Xhevdet. A po është vërtet po. Se kjo edhe kur e ka keq, e arsyeton. E arsyeton. Edhe keq është, ej, edhe keq është si me të butë, plot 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 veç kur ta bosh aty 5 vjet burg. Krejt rastet e tij ku bindu, krejt rastet e tij ku. I ke u. Po, kjo ka pas gabim. Duartrokitje për Xhevdet. Po edhe sot edhe sot debat do të mujta. Edhe sot në debat ko që jo është për është. Në atë aspektin e mirë të jo, si këtë rrugë po jo. Krejt kom pas me to ky ka fitu. A di pse? Se ky edhe kur e ka keq ta forcon bindjen që ka mirë. Edhe ky është roli i avokatit realisht. Se një avokat që nuk din me mbrojt dy pozicione të kundërta. Pavarësisht cilin var, ai s'është avokat qysh duhet. E ky ka si. Se e lam gjys. Ti shikon kryeprokuror, e kishe shku për shembull Hashim Thaçin në zyre. Kujtdo, jo Hashim Thaçit, po kujtdo që kisha pas interes për shkak të qëllimit e hetimit, për shkak me zbatu një rrjedhë suksesshme të procedurës penale, kisha shku. Në zyre, jo në zyre, në zyre. Po ty prashit kallamat që kisha shku, pse pse mu vyn deklarata, mu vyn dëshmia. Unë jam tu udhëheq hetimin. Nuk kisha leju mu blloku rasti për shkak për një kokëfortësi kujtdo qoftë. Ani, le të ka e keq. Unë shkoj të marr deklaratë që po më vyn mua të marrë asaj gjykatës. Po, Kjo është rasti. Kjo është 129. Veç atë më ndreu çat. Nuk e ndalon neni 129 po, absolut. Po, jo, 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 jo. Dy raste merr deklarata është organe jo, jo, jo. Thot prokurori thot e thot për deklaratë. Si s'ka rëndësi ku. Pastaj prokurori e i autorizon policinë. Në në autorizimin e policisë. E prokurorit policia të merr deklaratë dhe në mal me kon. Në mal me kon. Në aksident trafik, okay, po në në rrugë me deklaratë të dëshmitar. Po pse pse s'ka të keqe nuk përcaktohet vendi. Nuk përcaktohet vendi. Me rëndësi është kush po merr. Qysh është personi kompetent. A është shteti së drejtës me u dorëzu prokuroria para para kryeministrit? Pse pa dorëzohet? Nëse ka drejt. Pse pa dorëzohet? Jo, në me rregulla, Albin Kurti ish dosht me kry tash 30 ditë burg. U dosht me kry më të. Mos me prit as zgjedhjet. Mas pari, u dosht me kry si ka guxu s'u kishin zgjedhje po e vërtet. Unë ti kena diskutuar këtë çështje. Mas pari ftesa që ka shkruar Albin Kurti ka qenë shumë tendencioze dhe ka qenë një ftesë e shkruar vetë për vetë prokurorit. Ftesa e prokurorit dhe gjykatës policisë duhet me kon unike të aprovuar prej këshillit prokurorëve dhe gjyqësor. Jo me qitë ftesë kush duhet Kurti teke. Do me kon ftesë e aprovuar në formë unike janë. Po edhe me telefon ka mund me thirr orgaz. Me telefon me thirr klientët e mi prokuroria speciale dhe unë. Po vërtet, mund ka thirr me telefon prokuroria. Në ato. Është e vërtet. Ah, po, po, e unë çka kam më pak se Albin Kurti. Ja, po, çka ka lidhje po, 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 mund kanë thirr, ka ka po, pas me telefon. Po, po bajka edhe me shfrytzu procedurë alternative. Edhe në këtë rast tash me shfrytzu një procedurë alternative me shku interesu qeveri. Pse? Që një muaj ose 2 ose 3 kur i ka kjo punë, 3 muaj është i ka. Mm. Këtë tash ka mujtë edhe me ngrit aktakuza e kujtdo qoftë. Pse me blloku prokurori punën e vet? Pse me kompliku punën e vet? Po. Shko merre pa dynë, shko merre. Shko merre o zoti ty pa dynë. Unë nuk pa tham as ka bo mirë, ka bo keq kryeministri, po, po shko merre se ty pa dynë. E qeveria po bëhet ajo? Kush po ban? Po qeveria është, ajo çka po vazhdo tash. E qeveria s'është, është qeveri në detyrë. Jo, jo, qeveria. Kush ka drejt as vendime më me marr, ja është detyrë burr. Po valla. Po, po nëse këta kanë marr kanë kanë marr vendime edhe ushtrues detyre, sa kanë qenë për shembull. A mor vendime, ai rriti po Drejtori i administratës tatimore të Kosovës Ilir Murtezaj ka marr vendim për mua më dënu 52000 euro të të qenë ushtrues detyre, po kupton, kjo është shkelje, shkelje e rëndë. Sot e kanë marr veteran, po është rritje për herë të parë. Ushtrues detyre më shumë 6 plus 6, s'ki drejt më shumë se një vjet me ne. Por ka pasë rritje te veteran prej që kanë. Këta rrimë se kanë gole Xhevdet. Rrinë shoq këta. Unë do të më Këta gole se ka. Po do të shpjegoj. Ushtrues detyre 8 vjet. Është neni, është neni, është neni 26 i ligjit për qeverinë dhe aty thuhet që me rastin e shpërbërjes së kuvendit mbaron puna edhe e qeverisë. Pra, kur kuvendi shpërndahet, por jo, por jo kur e fiton atë zgjedhjet, se ka fitu kjo vazhdim. Jo, jo, se ka fitu zgjedhjet, po staj sot e formu qeverinë. Sot do i gutet. Po s'janë certifikuar. Zë pe prit me ora zgjedhjet lokale që atëherë me një hash me jo, moj. Nuk janë certifikuar ende, si Na, certifikuar? Na, nuk kem qeveri. Qeveria nuk ekziston ajo e 2021. Na jemi shkret pa qeveri. Na jena po, pa, po, pa qeveri. Po. po ata janë tu e shfrytzu kompetencat që i kanë qashtu. Po jo, Dhe menoj që nuk bëhet qeveri. E kë po, pse? E ka e ka një një diçka interesante. Unë menoj që Albin Kurti ka me tentu me blloku edhe konstituimin e kuvendit. Momentalisht nuk i ka 61 vota. Vetëm nëse e merr listën serbe. Ka bashkëpunu për veteran, për mos mi lënë me pagë minimale, ndoshta ka një bashkëpunim. Po me mua valla ka që që ke muhabeti. Po, po pa listën serbe nuk mund ta bëj qeverinë dhe opozita, te opozita nuk është shumë gjasa që mund ta bëjë një koalicion, sepse procedurat paraprake i takojnë partisë ka, që ka fituar votat, pra 42%, sidomos propozimin për kryetar të kuvendit, mandej ka 15 ditë për mandatorin që nuk e ka 61. Çka do të veproj kryeministri Por Kurti? unë mendoj që Albin Kurti pret me arrestu me me një urdhër gjyqësor gjyqësor të procedurës paraprake që me i hup një muj ditë, sepse kemi një afat. Prej certifikimit të zgjedhjes, zgjedhjeve i kemi veç 30 ditë me konstitu kuvendin. Dhe unë mendoj që Albini ka me hup që 30 ditëshin, dhe Vjosa Osmani si presidente detyrohet me shpall zgjedhje të jashtëzakonshme. Edhe Albini të kej konvenant sepse mendon që Aleanca dhe Nisma do të shuhen, LDK do të zvogëlohet ende dhe PDK do të mbetet qito. O edhe ai të rritet dikon me ato votat të të ta mrri. Nuk e ka për keq. A e ka këtë ide Albinit po? Jo, e ko. S'ka më ne, unë pse e tham është se çani aty. Pa më pëlqen gazi që ke di? Sa sa deputetë i ka i ka marrë Vetëvendosja? 48. 48. Edhe 10 minoritete jo serbe 58. Po, Edhe 3 me, me sa me sa e di unë këta të nismës. këta. Po 61. Po nuk është e as E nuk çish është nismës, po stabile. nisma s'pi shkon apo? Kush nuk shkon? Fatmiri po thotë ju. Nëse bëhet që ashtu qeveria me Al- me Fatmirin, do të çdo sabah me vetë Fatmirin ai e mirë, ai në disponim se më në rrëzën. Ja, sot qeveria e më timon me 3 deputetë, 7 ministri ju burr. Nuk ti merr as. A di Valla, qysh Albini është sot ja sot ja fol tri. Mos më me vot për një njeri. Ej, mos më me vot për një njeri që ja ka pas marrë me një deputet 4-5 ministri këty me qyrve. Po se a di qysh në atë kohë ka qenë me rëndësi. Në atë kohë ka qenë me rëndësi me qenë me listën serbe mirë për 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 të s'kan pasur problem. He. Se Ramushi ka interesuar atë kohë që pas pozitë kryeministri, pjesa tjerë se ka interesuar. Dhe Unë mendoj që unë mendoj që bëma qeveria, mirë po ku shkojmë të jemi konkret, të jemi real, të jemi korrekt. A? Pavarësisht se jemi mund që këtu pak si është lirë, të jemi drejt në bisedë në shkurtën e vitit që vjen, marrë me këtë këtë Po tash tash një më muaj, po marrë me këtë emision janë të pashmangshëm zgjedhje të tjera që ka me ndodhur sepse te presidenti është një diçka që nuk kalohet në forma tjera. E çka nëse Pas- pas quhet zgjedhje. Hashim Thaçi edhe vjen direkt vend vetin? Unë mendoj nëse lëshohet Hashimi, e ki fjalën për vitin 2056, Je e 2025. Në dhjetor 2025, po ka ke ide. po, po, pyetje hipotetike burr, kam drejt me Nëse bon. lëshohet Hashimi ka prona boll, do të më kërjes me prona, me marr me pagu një ekip të katastrit, me dalë me qitë mesë ka këtë shumë, edhe më marrë me punë ti, mendoj që në aspektin politik ka kalu koha e tina. Jo Hashimit, po shumë Hashima të tjerë, sepse e ku nuk e ka unë zotë gjithë. Po, Tash, tash- tash, në qërë, në veç e Nëse pire ta njerëz, ka kështu po fol edhe ja ja ke përzon vetëvendosje sa ata Populli Sa ma, do votues. populli ma nuk lejen mu heq në nivelin e Albin Kurtit. Do të Albini përpjetë, sepse ka pa populli çfarë çfarë Po, po, është.